Në shkollën e ciklit të ulët 9-vjeçar Adem Gjeli në Fushkruj, është organizuar festa tradicionale e betares për nxënësit e klasës së parë. Mësuese kujdestare e kësaj klase Liliana Çela, një mësuese tepër e talentuar dhe e palodhur, që gëzon një respekt të veçantë në komunitet, së bashku me 33 nxënësit e saj, ka bërë mbylljen e projektit në kalendar të klasës së parë me temën Jemi të barabartë. Unë jam Jurela, më pëlqen të lexoj. Unë jam Aroni, më pëlqen piano jam. Unë jam Mimi, më pëlqen të këndoj. Unë jam Sipura, më pëlqen të këndoj. Unë jam Flavio, më pëlqen të udhëtoj. Unë jam Agnesa, më pëlqen të vizatoj. Aktivitetit që tepër i thjesht për mbështetës, të gjithë nxënësit që mbaruan në betarën recituan dhe kënduan sipas programit të përgatitur paraprakisht. Në këtë ceremoni të paharrueshme për vëmendjen e kësaj shkolle, kanë spikatur dhe dëshirat e tyre se çfarë ndrojnë të bëhen kur të rriten, një ëndër që flen në zemrat e gjithë fëmijëve të kësaj moshe. Në shkolla vime për të bërë një rast të shkëlqyer në sjellje e mësimit. Ja japim shokut. Po mbarojmë klasën e parë. Jemi mësuar shumë. Mësuar 36 tinguj dhe 134 shkronja. Takimi që prekës për totën do të mbetet gjatë në kujtesë. Pasi muajit të arshëm të avoglush do të hidhen në klasën e dytë dhe do të ndihen më të rritur dhe më të përgatitur për jetën. Pikërisht nga njohuritë e betares që morën në klasën e tyre të parë.